Atëherë mirë mbrëma dhe ndjes për vonesën, por është një proces që duhet bërë i tillë dhe transparent. Pas mbledhjes kryesisë, duhet ju informoj që ne patëm një diskutim të gjerë dhe gjatë, ku drejtuesit politik në përgjegjësinë që është ngarkuar nga kryesia pas konsultimeve, pas marrjes konsideratë, të shumë prurjeve të reja që erdhen për shkak të procesit dhe të platformës deputetit që duam, kemi arritur të konkludojmë me një votim konsensual në mbledhjen e kryesisë, listat e më poshme. Do të kisha dashur shumë që të ndalesha në secilin prej 160 emrat e ekipit kombëtar të Partisë Socialiste të ndarë në 12 qarqe, por kjo është e pamundur sepse do më duheshin shumë kohë, kështu që do ju kërkoj ndjesë që nuk mund të jap një informacion më të plot për secilin prej emrave, por secili përfaqëson zonën e vet, përfaqëson një profesion nderuar, ka një eksperiencë jetësore të shkëlqyer, prandaj është pjesë e këtij ekipi, por këtë do ta bëjmë në ditën e vijim, drejtuesit politik qarqeve do të marrin komunikimet me ju dhe me publikun për të treguar arsyet se pse këta janë pjesë e ekipit. Kështu që po e filloj me Shkodrën Loke, aty ku Partia Socialiste e Shqipërisë i paraqet popullit të qarkut të Shkodrës një ekip të përbërë si më poshtë. Para e Dona Bilali, më pas Paulin Sterkaj, Benet Beci, Ilir Beqaj, Frog Gjini, Lela Bërdica, Pal Peraj, Kristian Shkreli, Diana Murishi, Jona Lisheza, Alda Mema dhe Kabir Fishta. Ky është ekipi fitues i Shkodrës. Kalojmë tek Kuksi. Kuksi ka një ekip prej 3 antarësh, sepse i tillë është dhe përcaktimi në kod, ashtu dhe numrat e deputetëve. Kështu që në Kukës ne do të garojmë me Gerta Durakun në kryet listës, Petrit Malaj dhe Halim Dauti. Në Lezhë, Partia Socialiste e Shqipërisë, listën e saj e kryeson kolegja ime nderuar Lindita Nikolla, e më pas Eduard Ndreca, Shpresa Marnoj, Gentian Malotaj, Benard Balaj, Eueda Molla, Eriola Ndoci, Gjon Ndoci dhe Lina Guri. Në Dibër, ekipi ynë fitues do të drejtohet nga Lavdim Krashi, e më pas Aurora Mara, Dionisi Meri, Milaim Damzi, Spartak Koltraka dhe Anisa Gjika. Në Durrës, lista jonë fituese do të drejtohet nga Milva Konomi, Alban Gjelili, Jurgis Qyrbja, Plodiana Spahiu, Ilir Ndraji, Rahman Raja, Lefter Koka, Edi Rama, Ana Dhamo, Artan Bitri, Kejda Bejaj Ferra, Arken Bala, Denis Deliu, Klementina Meqe dhe Erjon Meka. Ndërkohë që në Berat, lista jonë kryesohet nga Hatice Ekonomi, më pas Bardhyl Kolçaku, Fadil Nasufi, Nasip Naco, Blendi Klosi, Sara Satka, Jurgen Pushi, Klajdi Shama dhe Rabushe Hoxha. Lista e Fierit kryesohet nga kolegu im Erion Braqe, më pas Petro Koçi, Lindita Buzheli, Bashkim Fino, Baftjar Zeqo, Antoneta Dhima, Bujar Qela, Ismet Beqiraj, Tatjana Piro, 10 Gramoz Ruçi, 11 Robert Bitri, Mirza Petushi, Arbër Arapi, Sokol Krasniqi, Esjola Hoxha, Erges Krakoli, Adela Hysenaj dhe Nimet Musaj. Shkojmë në ekipin ton të Gjirokastrës. Në Gjirokastrë, lista do të kryesohet nga Mirela Kumbaro Furgji, në pas Lajer Duraj, Bledar Quqi, Artemis Malo, Kosta Garo, Kjara
Adami. Në Elbasan, unë do të jemi teti në listën e Elbasanit, në kryet listës do të jetë Evis Kushi, më pas Kevis Gjogji, Besian Ajazi, Desantila Tahiraj, Saimir Hasala, Florence Spau, Luan Duzha, Albana Hana, Enver Roshi, Briseida Gjosa, Marsida Hyseni, Shkëlqim Bullari, Kristaj Skënderi dhe Endri Pepa. Ky është ekipi fitues i Elbasanit. Shkojmë në Korç. Në Korç, lista do të kryesohet nga Eni Zaka, Iliran Pendavini, Berina Gjulameti, Ilir Topi, Olta Gjaçka, Niko Peleshi, Edlira Bode, të kërkoj ndjes, është, e dyta është Berina Gjulameti, i treti është Ilir Pendavini, Niko Peleshi i gjashti, Edlira Bode, Bledi Çomo, Besa Spao, Dora Dajko, Arjan Jauplari, Vasil Sterjovski. Dhe shkojmë tek Tirana, në Tiran, si që besoj ju kemi bërë me dije, ka qene pa mundur për ne që të kishim dy njisha, dhe për këtë arsye kemi këtë rënditje, Luljeta Bozo, Naja Daçomo, Ervin Bushati, Ogerta Manastirliu, Arben Ametaj, Ulsi Manja, Etilda Gjonaj, Arben Plumbi, Elisa Spiropali, Belinda Baluku, Toni Gogu, Etjen Gjafaj, Ermonela Felaj, Gjemal Shefaliaj, Fidel Ylli, Klotilda Ferhati, Alqi Blako, Eduard Shalsi, Paneli Majko, i 19-ti, Praren Dreca, Mimi Kodheli, Talëndyshe Bici, Fatmir Gjafa, Ylli Sheu, Alfred Muaremi, Romina Kuko, Edmond Rushi, Spartak Brao, Klodeta Dibra, Ornaldo Rakipi, Bora Muzhashi, Elio Hysko, Vajit Shaba, Kledina Skëndo, Halit Valteri dhe Tahir Muedini. Në Vlorë, Pranvera Resulej, Anduel Tahiraj, Vullnet Sinaj, Anila Denaj, Niko Kuri, Ilir Metaj, Damian Gjiknuri, Edi Rama, Teuta Rama, Ervis Moçka, Alket Hyseni dhe Laura Ferhati. Dën, kjo është lista për të 12 qarqet, ndjes për orën e vonë, dua t'i uroj të gjithë kolegëve suksese dhe na shkof mbar në këtë betejë të rëndësishme dhe shumë faleminderit dhe juve për pritjen deri në këtë orë vonë. Natën e mirë.